vetëm teza e anti-amerikanizmit. Nga kush? Nga Zoti Basha, nga mështetësit e Zoti Basha, dëshojmë se sa do të ketë, çfarë mështetje do të konfirmojë në kuvendin kombëtar, por edhe nga një pjesë e opinionit publik, të cilët nuk e kanë mbështetur Zotin Berisha edhe në të shkuarën, por edhe tani e shohin me dyshim një parti demokratike që do të kryesoj nga një person i shpallur në ngrata, publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky problem që ndron, ky është një problem që mund të ketë zgjidhje, por ky është një problem që për të kuptuar duhet parë në kontekstin historik. Fatos Nano tha, akuzoi ambasadorin amerikan si pirat me thik në gojë për burgosin e tij. 4 vite më vonë Fatos Nano ishte kryeministër dhe me amerikanët nuk e kishte keq raportin. Edi Rama, domethënë opozita e qeverisë Berishës, u pa të përmbante në gojën e ambasadorit amerikan të asaj kohe, një celul anti-amerikane. Edi Rama, mbas 3 vjetësh, u bë kryeministër dhe me të njëjtin ambasador dhe me amerikanët, ndërsi nuk ja ka çuar keq. Berisha kishte marrëdhënie me ulë ngritje në opozit në periudhën 97-2005. Me gjithatë, ai u zgjodh kryeministër dhe marrëdhëniet me Amerikën i kishte mjaft mira. Kujtoni vizitën e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Nuk ka ndodhur në Shqipëri në një gjatë një qeverie tjetër të Partisë Socialiste. Pra, shikojni gjërat dialektike dhe pa u kompleksuar nga situata, pavarësisht se përcaktimi ndalim hyrje, domethënë ka komplikacionet e veta, unë e kam shkruar e vazhdoj të shkruaj që më duket i pakuptueshëm edhe jo proporcional dhe jo i argumentuar dhe që duke goditur opozitën, një figurë të rëndësishme të opozitës edhe historike, kur kemi kaq probleme me shkeljen e ligjit dhe me korrupsionin e lartë, nuk është diçka që i shërben demokracisë shqiptare. Dhe jam i këtij mendimi, domethënë kjo nuk ka të bëjë me raportin apo sentimentet me personin fjalë, pra me Zotin Berisha, por ka të bëjë me gjendjen e përgjithshme. Është një vendim që është vështirë për të shpjeguar e për të qenë bindës në mënyrën se si është marrë. Që është i dobishëm për Shqipërinë. Me aq sa mund të keni perceptuar ju nga qëndrimet le të themi e ndërkombëtarëve në vendet e Bashkimit Evropian në raport me këtë vendimarrje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, perceptimi juaj? Bashkimi Evropian nuk do të ketë të bëjë me këtë gjë dhe është neutral. Pra, një çështje mirëfillje brendshme e një partie politike. Jo, janë dy gjëra. Apo çështja e përcaktimit. Çështja e përcaktimit ndalim hyrje. Bashkimi Evropian merr distancën, nuk e ka kuptuar çfarë po bëjnë amerikanët. Përzierjen shumë të madhe të ndonjë diplomati në punët e PD-s e ka parë me shqetësim dhe mosaprovim, me sa dëgjoj unë. Për Partitë Popullore folëm, tani po flasim për qeverinë, pra për diplomacitë e tyre të Bashkimit Evropian, nuk duan të kenë përzierje në një proces të brendshëm demokratik të një partie politike në vend, pra të PD-s në këtë fjalë. Nuk duan. Lulzim Basha i ftoi për të shpjeguar situatën përveç ambasadorit Amerikan edhe ambasador kryes të vendeve më të mëdha të Bashkimit Evropian, ishte me ftesën e tij që keqpërdorim ajo që zyra e shtypit rrodhi tek mediat miqësore që ata erdhën me kërkesën e tyre, pra Basha kryetar pavarësisht nga kuvendi. Zoti Basha i kishte thirrur për i kishte thirrur. Kjo është dhe mbajtën shnime dhe ikën. Ajo që ti unë është që BE-ja nuk ka ndërmend, natyrisht që e monitoron situatën, si çdo gjë tjetër, po që të ndërhyjë dhe të marrë janë dhe kushdo që të jetë përfaqësues i ligjor i demokratëve, përfaqësues i legjitim i demokratëve, qoftë ky edhe Sali Berisha, siç e kanë thënë, nuk është problem i tyre. Do bashkëpunojnë me këdo që demokratikisht përfaqëson institucionet shqiptare.